Zonja Zotrin, përshëndetje, rikthehemi në këtë puntatë në Fokus këtu në Antena Televizion, kësaj here për të folur për stinën e verës, zjarret, vështirësitë e zjarrfikësve. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Ridvan Bushatis, shefi i sektorit të ndërhyrjeve pranë MZ-sh Shkoder, saktësisht mbrojtja nga zjarri dhe shpëtimi, ose zjarrfikësit siç e njohim në gjuhën popullore. Është kënaqësi t'ju kem. Faleminderit, është kënaqësia jeme për ftesën. Dhe me këtë rast duhet t'ju falenderoj jo vetëm ju, por gjithë mediat lokale në Shkodër, të cilat janë të angazhuar me pasqyru me prekprekmëri të gjithë aktivitetin e stacionit zjarrfikës së Shkodër, punën e tyre të jashtëzakonshme që ata bëjnë për shpëtimin e jetës, pasionisë dhe gjallë. Ne si Drejtoria e Zjarrfikësve, në çdo fillim vitit, përgatisim bashkëpunim me drejtoritë në Bashkinë Shkodër, një plan masash për të gjithë periudhën njëvjeçare. Në veçantim ne përgatisim një plan të veçantë për sezonin turistik veror, kryesisht veror, për Velipojën, ku nga eksperienca jonë mund të shkojnë deri në 200.000 banor mana funjavës. Dhe është parë domosdoshme që atje të jetë non-stop gjatë sezonit verës një mjet zjarrfikës me efektiv, 24-24, dhe fatmirësisht këto vitet e fundit kemi pas rezultate shumë të mira. Po do të flasim konkretisht për këtë vit, si është gjendja? Në raport me vitet e kaluara. A ka ndikuar Covidi për paksim të numrit zjarreve, themi? Për mu ka ndikuar pozitivisht. Covidi ka pas një anë të keqe, por në lidhje me zjarret ka ndikuar pozitivisht. Dhe ty krahasu me si 6 mujor, ne kemi vetëm 146 raste zjarre të nënshmet, që përfshin të ashtu. Këta janë 26 banesa, raste, 12 kabine elektrike, automjete 13, ferra shkurre 56 dhe nim komunitetit 29 raste. Për 6 muaj. Kjo bëhet për 6 muaj. Pra, tu kena mujnë maj që mund tjetë një rekord për zjarrfikës ka vetëm 14 raste në total. Për gjithë muajin maj? Për gjithë muajin maj. Është një shifre pa pame dhe pa përfishme për punën tonë. Kurse korriku ka fillu këtë nësh, kemi gjysën e ty në, sa kene bëj 6 muaj, kene gjysën dhe dje, datën 15, kene 65 raste në total. Puna juaj është rrjedh kryesisht në Bashkinë Shkodër dhe si mbështetje në Bashkinë e Vallëdhëdhejës. Sa e vështirë është duke pasur parasysh dhe shpërndarjen e gjerë territoriale? Sa e vështirë është gjendja në kohë në mbështetje të personit që rrezikon, të themi, për eliminimin e problemit? Atëherë, në veçësitë tona janë pa llogaritshme. Ty fillu që nga automjetet që janë vitet 83-85, vetëm mjet që kemi dhurat nga Skocës është vitit 2000. Por fatkeqësisht ky ka kapacitet vogël maq ujë, ka vetëm 1800 litra. Një kohë në muajnë totalisht hidrantet në qytet, funksionon vetëm një hidrant edhe 2 hidrantet që kemi në rapart, një me shpim, një është i ujësjasit. Pra vështirësia jonë është shtohet edhe më tepër nga mungesa e hidranteve, se ne duhet të lajmë zjarrin atje, të vinë furnizona përsëri dhe të shkojmë përsëri në zjarr. Një moment nështë për 200 litra ujë mund të fiksh komplet zjarrin, por sa vjen e mushesh, rifillen, reaktivizohet edhe një herë edhe fillen nga fillimi prapë. Megjithatë, ja kena arrit me sukses deri tani, të kemi rastet pak të zjarrësh. Kjo thash edhe herë ka një ku për gjeshmoni, por ka një ku se njerëzit kanë në shtëpi, kanë të kujdesshëm. Gratë, burrat, fëmijët kanë në kontrollin e të matritën pra, dhe ka një ku pozitivisht për ulljen e rasteve të zjarreve. Për gjeshmoni por.
Kurse me një korrik e mrapa, deri me 15, ne kemi pas një rritje të jashtëzakonshme. Kjo ka ardhur në qoftë se për 12 muaj ne kena pas, për 6 muaj kena pas 12 raste kabine elektrike, vetëm këtë muaj kemi 4 raste kabine elektrike. Të cilat Cilat janë shkaqet kryesore të zjarreve them? atë Apo gjarë mbetemi tek problemet elektrike? me kemi 8 raste banesa, që në 8 raste, 6 raste janë për shkëndijë elektrike, kolpët e energjisë elektrike. 2 raste janë pa kujtësi. Kurse kemi 4 raste të tjera që janë kaput linjat elektrike në fusha, baza ushqimore, edhe një rast kemi në Gurzi, ju ban mes Gurzi e ju banit një banes që nga korpa energjisë elektrike ka u dojq banesa komplet, fatmesisht nuk u leju mu hap se isha dhe shpati malit në nalësinë e fshatit. Ne me zi arritëm të shkonim në të banesa, por fatmesisht arritëm të neutralizonim. Por kjo është kryesorja që shkëndijet elektrike dhe kaputja e energjisë elektrike telave nga era nënshme ose nga objektet nënshme, ose edhe me dashje mund t'jenë, por shkaktojnë zjarret pa pritun edhe me shumë dame. Nga ana tjetër, si shkak i dytë? Shaku i dytë është pakujdesia, ose në rastin të veçantë është paniku që kap njerëzit për shembull te bomblet, kryesisht te bomblet, te ngushtin te bomblet e gazit. Nëse ka një firrë edhe e marr flak për herë dhe njerëzit traumatizohen dhe i ka paniku, në kohë që ajo vetëm thjesht duhet të fut dorën me mos robinetën dhe çdo pasojë eliminohet në vend. Por shumë njerëz i ka paniku dhe o kapin e hellin dikun, po aty ku hellin mund të kapin diçka tjetër. Pra janë disa gjëra që ka shumë kujdes, duhet me pas shumë kujdes vetë ato që i përdorin këto bombula dhe u kam thënë edhe herë tjera, në çdo rast kur do të nezësh një bombul gazit ose një shporet me gaz, të aerosit të hapën drejtaret, të aerosit vendi para se të nezet e shu, sa në qëse ka rrjedhje, pastrohet ajri dhe rrjedhje nuk ka pasojë, nuk mund të ketë eksplozim, se po pëtje grumbullume. Dhe ajrit me pëgjere të mëllna, dyrë të mëllna, mund të ketë edhe eksplozion. Ka djegje ftyrë, djegje dursh për momentin, sa vetëm 100 sekundë se je pa të flakën, dhe cinë e vetë, më sanë ajo bjen, por për momentin duhet, me kanë kujdeshëm duhet të aerosim, para se të nesim, çdo herë të bëjmë ves, ato nana, motra, vetna, që përdorim gazin, ta bëjmë ves vetë vete që të aerosim një vend, më sanë të nesim shporetin ose furnelin çaj tjetër. Do doja të dilja një pyetje më specifike. Cili është numri i personelit të gatishmërisë në rast të zjarri? Po do të flasim në këtë moment. Atëherë. Sa punonjës janë në gatishmëri duke përfshirë shoferët? Drejtoria e Zjarrfisë së Shkodër ka në organikën e saj 35 persona bashkë me administratën. Efektiv operativ ka 28. Nga këto janë 8 shofera, 4 janë oficeroj që rrinë të centrali për me marrë njoftimet nga qytetarët, bënë 12, pa janë vetëm 16 Zjarrfisë. Dhe nga një ligj i vitit 2015, 152 dhjetor 2015, sankcionon që ka policia 200 dhe 300 banorë të ketë një policë, Zjarrfisë dhe ka 1500 dhe 2000 banorë të ketë një Zjarrfisë. Realisht, ne duhet kemi minimumi 100 Zjarrfisë, si raport, por ne kemi 35, pra ne punojmë me 30% të kapacitet njerëzor që duhet të kenë në bazë ligjit. Këtu ka një handicap, që në 2016 shërbimi i Zjarrfisë i ka kalu bashkive. Po në dhjetor 2015 Drejtoria e Përgjithshme, Ministria ka përgatit ligjin, ku i ngarkon ka detyrime 1500-2000 banor të ketë një Zjarrfisë, nuk i shoqëron me buxhet bashkive për pagat e këtyre njerëzve.
Por thjesht vendosin ligj, por ligji nuk e shënon me buxhet për tim shtetë bashkit që të kenë numrin respektiv siç mas popullsisë që ato duhet të kenë. Pra, ne duhet kemi minimumi 100 zjarr fikse. Duke pas 100 zjarr fikse, ne mund të krijojmë një mini stacion në zonën e Shkodrës dhe një mini stacion në zonën e Shkodrës. Ku sidomos gjatë verës, ne për me dalë nga Shkodra, qoftë në zonën e Shkodrës, ne ka raste që ne duhet edhe 1 orë me kalu në Bërçallekut. Duke pas një mini stacion në Shkodër, momentin e parë gjinet mini stacioni, ma sa ne më avonë shkojmë shtetje me mjete më të mëdha, me efektiv më shumë, për me kënë sa më afër njerëzve. Por momentalisht numri aktual që kemi nuk na lejon të kena një luks tillë. Nga përvoja edhe nga eksperienca zjarrfiksave të vendeve që kemë për rreth Kosovë, Mallëzi, nisjet dhe praktike gjatë sezonit verës, shtohen punojës provizor në stacionet e zjarrfiksave. Për t'ju anim, me që është edhe shtimi e diktonarëve të rastit, gjysën e rastet që këna pa për 6 muaj kanë deri 15 ditë. 146 kena për 6 muaj, 65 kena për 15 ditë të muaj. Pra, automatikisht, njerëzit i takon me punu me sforco, me orare të stërgjatuna, të papagume. Maksimumi unë dhe bashkia mund të paguim 40 orë, jo më tepër, mund të bësh 200 orë më tepër, për ka që thot ligji. Vetëm 40 orë merr mi pagën, që ose ke po orë shërbim më tepër, ose ditë pushimit. Por asnjënën prej tyre unë nuk kam mundësi me dhanë. Unë kam me mangësi efektivin. Nuk mund t'jep leje njënit dhe të thëmë tjetë hajde ti në vend ti. Në këto kushte të vështira, si arrini të përballoni stinën e nxehtë? Gjithmonë duke thirrë të gatshmit, ata që i takon me kënë pushim, duke mos i pagu. Se kaq e thot ligji, jo se është dëshira jonë ose bashkisë për mos pagu këta njerëz, por ligji thot 40 orë në muaj, jo më shumë se 200 orë në vit. Ato ndoshta më në një muaj mund të bëjnë 200 orë. Kemi pas një rast para 4 ditë, 8 herë kanë dalë nga raporti për zjarre dhe zjarre masive. Pra, nuk mund të përballohet me 7 vjet që ka një ton. Duhet marrëm patjetër këta që janë pushim. Këta që janë pushim nuk paguhen. Shuka punë nuk është mbartën me vitet tana. Nga 2016 deri më sot, Bashkia Shkoder nga fondet e saj ka arritur të shtojë personel zjarrfikës? Atëherë, nga 2016 personel zjarrfikës nuk është shtu numri i zjarrfikësve, por ne kemi një fakt që Bashkia Shkoder ka investu për rapatin zjarrfikëse. Për shembull? Për shembull. Rapati zjarrfikë ishte 12 vjet që s'kishte uniformë qëndrimit. A jenë bëmë uniformë, asat. Kishte vitet tana, jo vitet tana, po s'kishte ble asnjëherë kostume antizjarr. Që sot janë pajisur të gjithë efektivi me shë. Aparate frymarrjet, oksigenit, vetëm mallvorata që ne kishim për të hujtë, janë blet të reja. Qisme kundra zjarrit. Pra, gjithë efektivi është kompletu me pajisje speciale për çdo ndërhyrje, derisa lejon rregulli në 350 gradë që duron temperaturat kostumi i zjarrfiksit. Pra, ndërkohë janë pajisje të gjitha objekte shkollore dhe parashkollore me fikse zjarri, gjë e cila ka mundur totalisht. Pra rreth këtyre viteve, që nga viti 16, Bashkia Shkoder ka zëru rreth 200 milion lek për raportin zjarrfikës. Në këta është edhe 50 milion për me ble një makinë zjarrfikëse të përdorën, por deri tash ne kemi hyrë tentativë me kolekton në Itali dhe po mendojmë që na vinë dhurata
jo treja, gjithmonë, po paktën një 10 vjetë më treja se këta që kemi. Për ne janë treja, që ose vjen një 10 vjetë më treja se këta që kemi. Me gjithët e falë për kushtimit të punojzve, shoferve dhe gjithë stafit, pamërësit mjetëve të vjetër që janë, ata janë majtë nga dëshmëri totale, ana falë profesionalizmit tyne, dhe sidomos shoferave, të cilët i kanë majtë nga dëshmëri po thuj se 99% kohës mjetët, të që ata hekra janë mund të ketë edhe defekte, qasë, mund të jetë defekte edhe në pikun e zjarrit që mund të kesh. Mund të bëjnë defekt makina, por deri tani kanë dalë faqe bardhë dhe nuk kanë pas probleme të tilla. Sa ndikojnë problemet e qarkullimit rrugor? Atëherë, Në shpejtësinë. Kjo ka të bëjmë edhe me edukatën e qytetarëve që marrin kur Parkimet dyshe. Parkinget dyshe dhe Fluksi i rënduar në verë. Gjatë verës është të mërshme të dilës nga qytetit, që të mos pjesën jugore të qytetit, të ura Bashadekot, që e shpreja dhe ma sipër, por njerëzit nuk të hapin rrugën me shumë vështësi, dallohen kur mjeti është me targat huja, në momentin që një gjën sirenën e trafikës hap krahin. Kurse mjetet me targat shqiptare duhet me ba luft me të hap rrugën. Është shumë e vështirë qarkullimi, sidomos dhe parkinget dyshe, rrugicat, sidomos gjatë natën janë pa parashikueshme dhe kemi pas një rast të ishte sera luleve. Aty është një rrugic e vogël dhe është bërë një plat shumë i madh mrapa. Njerëzit kishin parku, makina rreth 400 metra dash me shtrej tuba, për shtreja tubave të hanë në kohë. Zjarri po përfitove 1 sekond i fitum. Jo mua të shtresh 400 metra tuba për me shku të zjarri është të merë. Njerëzit nuk marrin vesh. Duhet të ketë tabela që nuk lejohet parkingu. Duhet vendosin nga ana bashkisë, se tabela dhe vendos bashkia, dhe policia rrugore, rënit, patrullat, duhet ku të shofin mjetet që është tabela mos parkingut, duhet vendosin masa të rrepta për qytetarët, se makinat duhet, zarfikse duhet për një moment, ambulanca për një moment, është tëlpsore shpejtësia e manovrimi i sa më shpejt i joni për të shku në vendngjarje dhe për të operu në sekund. Po kështu edhe për ambulancat, njerëzit mund të jenë nevojë për e kanë rrugën e bllokuar. Sa gjatë shoferët në 3 natës, që qërasti jonë aty, hajde gjemë se ku është mjeti, me të hap rrugën. Pra, duhet ketë tabela çdo hyrje pallati, duhet ketë tabelë. Transportohet ato tabela dhe ne kena mundësi për me operu sa më shpejt. Një rast konkret, një gazetar, nuk e di cili kanal, dhe ishte të në raport, në momentin që u dha alarmi për rast, zjarret, u hypja dhe i bashkë me kamerën për të filmu punën edhe e shu, dhe atë rast pat me dy rastet që 2 herë u bloku rrugët, se s'kishte ku me kalu ato mjetet, se ishin parku makinat dhe nuk lejoshin hyrjen e zarfiksit të banesa ku ishte zjarri. Pra njerëzit duhet të jenë të ndërgjegjshëm edhe në vetvete, se jo vetëm mund të jetë zjarri në shtëpi, po mund të jetë në shtëpi tyne, ose te kujshia e tyne. Të lahen rrugët të hapuna për ato mjetet zjarfikse, se nuk ka si veturat, pas zjarfikse ajo, minimumi është 10 ton një makinë, që lajnë rrugën e lirë për me manovru dhe për të nërhyrë në momentin dhe kohën e duhur. Gjatë viteve në demokraci ka pasur shumë ndërtime, pa folur për ata të realizuara para 90-s. Shohim që në vendet fqinje janë disa masa që merren si skema evakuimit, shkallë të jashtme për të realizuar evakuimin në rast zjarri, sidomos në objektet
me shumë kate. Si e shish një gjendjen aktuale në Shkoder, thajmë? Në qytetin tonë ka vetëm 2 pallate, mos u këposh se 3 që kanë shkallë emergjence të jashtme. Nërsa pallatet tjera të gjitha nuk kanë shkallë emergjencet dhe gjendja në këta pallate është shumë kritike. Ligji thotë që duhet të ketë më shumë se 2 dalje sigurisht për asë evokimit. Nuk ka asnjë tabelë, në asnjë pallat nuk ka tabela treguese që tregojnë që nga duhet shkosh nëse do ketë rast të zjarrit. Pra kjo është problem shqetësues jo vetëm në Shkodër, por në tërë Shqipërinë. Nuk funksionon deri tani paktën. Nëse deri tash kontrollin e lejeve dhe kanë bërë inspektorët tonë tash operohet online dhe lejet merren online. Çojnë vetëm projektin dhe marrin miratimin e lejes, duke anashkalu shumë shërbimin zjarfikët vendor, se marrin direkt nga detyria e përgjithshme, duke hequr ato ardhurna nga buxheti për nesër, nëse X lek vjen ardhur në stacionin e zjarfikësve, 75% tyre duhet kalojnë për shërbime, për riparim mjetësh, për riparim objektit, ose edhe shpërblim me punojësve që kanë kontribuar dhe që kanë lënë kadar djerës për shpëtujet njerëzish ose pasoninë e gjana gjallë e tjera. Pra, ka ligji duke kanë se pushteti vendor është i pavarur, i kanë marrë disa kompetenca pushteti vendor i detyritë e përgjithshme. Në rastin konkret, detyria e përgjithshme e zjarfikësve, ku miraton ajo nga atje e bjen të miratuar dhe ne duhet me zbatu vetëm urdhën edhe ata kanë menduar. Për mua kjo është absurditet. Se gjithë secili e çon projektin shumë bukur. Me projekti ka të gjitha projekte shumë, po kur puna masi ka më lejën, zbatimin e bën 50% ose 30% të ti, duke se kujton se kursen duke hek një fikse, duke hek një hidrant, për shumë kujton se kursen një sasi leksh, por nesër ata kanë pasojë shumë më të mëdha se sa vetë vlera e tyre që ata mendojnë se kursen. Ka pasur një riorganizim në Shqipëri të skemës funksionimit të urgjencës. Sa ka ndikuar kjo në komunikimin tuaj, duke thirrur urgjencën si mbështetëse, pasi në rast të zjarri shpesh ose themi ka një detyrim që të njoftohet edhe urgjenca. Atëherë, për çdo rast që njoftohet për një rast zjarrit, sidomos në banesa, a ka problema, s'ka problema tjetër gjë, por ne njoftojmë me njëherë detyrimin e policisë, sallën operative, që t'jenë prezent edhe policia aty, ose na njofton ne policia e ka marrë njoftimin përpara ata dhe na njoftojnë ne për të qenë prezent. Njoftojmë pa njëherë edhe drejtorinë e spitalit. Por këtu është e drejtë kjo që thuhet ti, që ti bish 127, nuk ka funksionuar ku kanë të spitali në Shkoder, ke thënë që në fillen lagje dhe ka ardhur vetë në moment ashtu, të duhet të serosh Tiranën dhe ka rreth 5 minuta vanesë derisa ti të shpjegosh atij se ku është. Se ai duhet me shpjegu me dhënë Shkodrës, për mua është një handicap që nuk duhet të ekzistojnë. Unë kam nevojë në Shkodër, njoftoj spitalin Shkodër dhe efektivet edhe shoferët e infermierët e njohin qytetin, njohin rrethën e Shkodrës dhe shkojnë në moment, por jo herë duhet të shpjegoj Tiranës, Tirana duhet të shpjegoj Shkodrës, dhe mas 5-6 minutash mund të vinë lëvizje autoambulanca me gjithë personelin e vetë. Sa ka ndikuar sistemi i adresave?
Ka pasur ndryshime të emrave të lagjeve. Sa njihen nga policia? Atër, një zotëri nga qyteti këtu, ja pasionum mas adresave, ka ba një hartë digitale, dhe cila është edhe reklamume në raport. Flasim për Denis Juknin. Pa Denis Juknin, dhe falenderojmë për punin që ka ba, por ajo duhet jetë e lidhur në sistem komplet ajo hartë, dhe në momentin që jemi makina duhet të kemi edhe hartën digitale, të shtypim butonin dhe të na çojnë drejt vendit të ngjarjes. Por me makinat që kena nuk mund të arrihet. Pavarësisht kësaj, sa një popullata adresat e reja? Pothuajse zero. Pothuajse zero. Do të thënë, kur ju vjen një telefonat, ju vjen me adresat vjetra, apo adresat që janë vendosur para pak vitesh? Adresat e vjetra, të shtëpia e Ridvanit, të shtëpia X, të shtëpia Epsilonit, të një njeri që, ose një objekt që nifet, për shembull, të xhamia në Kiras, të shkolla Alilaçe. Pa vjen bazë të objekteve që nifen me kohë me vitet tana. Edhe kjo brez besoj që nuk do të njohin adresat e reja. Unë ju falenderoj atëherë për praninë tuaj në këtë studio, duke shpresuar që të kaloj me sukses edhe sezoni I verës me përballim të plotë dhe me eficiencë të situatave të vështira që ju paraqiten. Faleminderit ju, thashë herë, ju falenderoj ju edhe gjitha mediat vendore për pasqyrimin e saktë të punës tonë dhe problemeve që ne kemi. Edhe ju jeni të nderuar për ne. Faleminderit. Zonja Zotëri, mbyllim këtu këtë puntat në Fokus, mirë u takofshim në puntatat ardhshme.